Po pra, për procedur ka kalendar vjetor, janë futur në kalendarin vjetor. Edhe ne do respektojmë kalendarin që ka miratuar konferenca kryetarëve. Dashur qytetar, teatri që shihni këtu në këtë sallë bëhet për një arsye të vetme. Sepse as kryetarja e kuvendit dhe as kush tjetër në këtë sallë nuk ju kthen dot përgjigje pyetjes tuaj dhe pyetjes tonë, sepse ndërkohë që kërkohet ngritja një tjetër komisioni, a thua se nuk mjaftojnë 8 komisionet ekzistuese të parlamentit, gjoja për luftë kundër korrupsionit, të vetmet akte depozituara në kuvendin e Shqipërisë në luftë kundër korrupsionit janë varrosur në sirtaret e plurosur të kësaj shumice të përmbysur moralisht nga aferat korruptive, të kësaj qeverie të zhytur deri në gryk në këto afera, të ministrave të vetë në ndjekje penale, në qeli apo narrativ. Kush procedura, zoti Basha, përmbajoni procedurën. Procedura është që sot sillni në këtë sallë një propozim për një komitet apo komision që siç dihet fare mirë, krijohet kur do të varrosësh një ide të mirë apo mos bësh asgjë. Zonja kryetare e kuvendit, prej një muaj, më shumë se një muaj, në kuvendin e Shqipërisë janë depozituar amendamentet e Partisë Demokratike për të ndihmuar SPAK-un financiarisht me burime njerëzore dhe me amendime të kodit procedurës penale. Pse refuzoni të paktën ta sillni për diskutim? Çfarë ju shtyn të mbani për më shumë se 6 muaj e gjysmë larg transparencës, larg debatit parlamentar, larg votimit në parlament, propozimin ton për barazinë e qytetarëve të Republikës Shqipërisë para ligjit përmes heqjes imunitetit parlamentar? Pse bëni sikur nuk e shikoni propozimin ton, ligjin për vettingun e politikanëve që ka që në 15 nëntor në kuvendin e Shqipërisë? Korrupsioni më i madh në Shqipëri është korrupsioni zgjedhor. Keni propozimet tona për listat e hapura, për votën e diasporës, për barazinë e votës, për votimin elektronik, dhe jo vetëm që nuk i sillni, por terminuat në mënyrën më tinzare Komisionin e Reformës Zgjedhore, duke skaduar afatet muaj pas muaj në mënyrë që të organizoni një tjetër batërdi elektorale. Zonja kryetare, sjellja juaj me procedurën parlamentare si shumicë, refuzimi për të sjellë në parlament amendamentet tona që ndihmojnë SPAK-un në luftën kundër korrupsionit qeveritar, refuzimi juaj për të sjellë këtë parlament ligji për vettingun e politikanëve, refuzimi juaj për të sjellë këtë parlament projekt vendimin për heqjen e imunitetit të parlamentarëve janë shprehjet më të qarta të mungesës tuaj totale të vullnetit për luftë kundër korrupsionit, të faktit që edhe komiteti apo komisioni që doni të krijoni nuk është gjë tjetër veçse një gjethe e fiku për 10 muaj që i kanë mbetur një mazhorancë 11 vjet zhytur kokë e këmbë në korrupsion. Ju kam dëgjuar shpes që adresoheni tek unë për mbajtjen e propozimeve që vinë nga deputetët. Ju bëj me di